Në përvjetorin e parë të sulmit terrorist të shtatëtorit, ambasadori i Izraelit në Shqipëri, Gelit Peleg, rrëfeu për ABC News sfidat e aktivitit vështirë, përsa vendi i saj po lufton kundër milicive të mbështetur nga Irani në të paktën dy fronte, ato të Ripit Gazës dhe gjithashtu në jug të Libanit. Peleg u shpreh se ushtria e Izraelit është përballur me sfidat një pas njëshme në luftën kundër Hamas. Në një vit luftime intensive, Peleg tha se Izraeli ka arritur të eliminojë gjysmën e grupit militant, ndërsa konfirmoi se në 41.000 viktime që janë shënuar në Gaza, shumë si gjysma e tyre janë fatkeqësisht civil. Ne nuk po luftojmë një ushtri me uniform, pra si mund të dim ne se kush është civil ose jo? Nëse shohim një fëmijë të vogël, sigurisht ne e dim që kemi të bëjmë me një person të pafajshëm. Ne vlerësojmë se rreth 50% e të plagosurve dhe personave të vrarë nuk janë terroristë të Hamas, por këto gjëra ndodhin sepse fatkeqësisht Hamas vepron nga brenda civilve. Peleg u shpreh se synimi i Izraelit nuk e qen kurrë vrasja e civilve të pafajshëm palestinez, ndërsa shtoi se vendi i saj mbështet zgjidhjen e këtij konflikti sipas një plani me dy shtete. Qëllimi ynë është që të krijojmë një situatë ku palestinezët mund të jetojnë të çliruar, të lirë dhe të përparojnë së bashku me rripin e Gazës, në çështje që lidhen me sigurinë dhe kufijtë. Diçka e tillë do të cilte e siguri edhe për Izraelin. Ne e kemi pranuar prej vitesh një zgjidhje me dy shtete. Ambasadori i Izraelit në Tiranë foli edhe mbi mbështetjen që vendi i saj ka marrë nga Shqipëria përgjatë këtij viti, dhe tha se Tirana zyrtare ka zgjedhur që me udhëheqjen e saj të qëndrojë në anën e duhur të historisë. Për gjatë të gjithë kësaj kohe, Shqipëria vjen të jetë ajo që unë e quaj një rrezet drite në errësirën e njerëzimit. Kështu ka qenë edhe 85 vite më parë gjatë Holokaustit, i vetmi lider në Kombet e Bashkuara që doli me këtë shenjë, që simbolizon kthimin e pengjeve në shtëpi, ishte kryeministri Edi Rama. Përveç kryeministrit ton Benjamin Netanyahu, ai bëri thirrje që pengjet lirohen më njëherë. Ai i krahasoi militantët e Hamas me nazistët. Kur ndodhi shtatëtori, i thash kryeministrit Rama, presidentit Begaj dhe ministrit të jashtëm Hasani, se në këto ditë dua të jem me njerëzit e mi në Izrael. Por nëse nuk mund të jem në Izrael, vendi i dytë më i mirë ku mund të jem, për mua është Shqipëria. As an Israeli citizen, as a Jew, for me it's the best place to be.